Në muajin maj të vitit 2022, Fixfire denoncoi veprimet e disa individëve dhe institucioneve që mbushën dhe lejuan që kanali kryesor që furnizon me ujë deti lagunën Kunevai në Lezhë të mbyllej. Kamion të tonazhit të rënd shkonin çdo ditë në brëndësitë e lagunës dhe hidhnin inerte. Kamera e emisioni Fixfire filmoi disa automjete të tonazhit të rënd, të cilat merrnin dhëra diku larg dhe i sillnin në afërsitë të këtij kanali, pikërisht tek vendi me pisha. Juve kush jeni? Starci. Kështu jemi në një... Është privat? Po. Është privat kjo këtu? Kjo këtu, kjo zona këtu? Po. Ok, që është privat? Kjo zona këtu? Kështu ku jemi. Ndërsa këtu e këtë e shtep. E dje që ishte pjesë e parë ku të gjitha kjo? Ja. Këtu e këtë e shtep. Këtu e këtë e është privat. Pas këtij denoncimi, në pranga ran disa punonjës të zonave të mbrojtura. Me arrestimin e pashkëndokës, ka shkuar në katër numri i zyrtarëve që përfunduan pas hekurave për qetërsim pronash në Lezhë në zonën e lagunës së Kunevainit, dhe me veprimet apo mos veprimet e tyre, kanë sjell dëmtimin e zonës së mbrojtur të Kunevainit, konkretisht të zonës së quajtur Grygëderdhja e Matkeqës. Më herët është arrestuar drejtori i Agjencisë së Zonave të Mbrojtura Pjetër Toni, si edhe dy vardës të tij, Armando Lesha 27 vjeç dhe Tom Gjela 63 vjeç. Ndërkohë, një vit më vonë, në prill të vitit 2023, në redaksinë Fixfire mbërritën të tjera denoncime. Sërish, kanali që furnizonte me ujë lagunën po mbyllej. Në gjuhën popullore, kanali quhet Gryka Matkeqës. Ajo për të cilën ne kemi ardhur sot janë raportimet e disa banorëve të zonës, të cilët thonë se në kanalin që bën shkarkimin e ujit për në bregdet është gjysmë i bllokuar me inerte ndërtimi. Po prapa i grup vazhdon ashtu. Po si më të bëhet kjo punë kjo vepër ardhi tu? Kjo ishte perde hidrovorit, lidh ujin, po lidh ujin e lagunave edhe bash shumë dam kjo gryka. Edhe kena monitorim gjatë gjithë kohës. Ditën e kanë ndarkët, ne e kanë mbyllur. Për sa kohë kërkohet të bllokohet kjo si hapësirë? Qysh vjet? E kena kontrollu deri ditën natës, sonë Pas këtyre denoncimeve ka reaguar Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Mjetet e rënda të këtij inspektoriati kanë shkuar pranë vendit Gryka Matkeqës dhe kanë hapur kanalin. Ekskavatorët e IKMT-s fillimisht kanë hapur kanalin duke lejuar ujin e detit që të shkojë në lagunë. Më pas, mjetet të tjera kanë marrë inertet e depozituara kohë më parë. Janë të njëjta inerte që Fixi denoncoi në vitet 2022 dhe 2023 se ishin hedhur në lagunë për të mbyllur Grykën e Matkeqës.